Dashur miq, Partia Demokratike ka mbështetur dhe mbështet fuqimisht këtë lëvizje. Dhe do shumëfishoj përpjekjet e saj për suksesin e saj. Për suksesin e saj. Asnjë njeri nuk duhet gabohet nga ndonjë slogan i tyre, që s'është i tyre, ja u them unë. Asnjë njeri nuk duhet gabohet nga thirrjet e tyre. Jo dhe jo. Imagjinoni ju një uragan 10 mijëra vet. Në variantin kur aty 1000 janë armiqtar dhe që kërkojnë atë që kërkojmë ne, rrëzimin e qeverisë. Pavarësisht thonë ata për ne do të mbështesim plotësisht atë vizje. Edi Rama është sundimtari më i keq, më amoral, më i rrezikshëm që shqiptarët kanë patur në histori. Por mos harroni se idealet e atyre trive janë idealet më fisnike. Aty ka njerëz të cilët kanë humbur pronën dhe protestojnë për pronën dhe kanë 100 herë të drejtë të protestojnë për pronën. Ka të tjerë që kanë përjetuar pa drejtësi të tjera dhe kanë 100 herë të drejtë të protestojnë për padrejtësitë. Por korpusi është korpusi i Gjeraz Zeta, është korpusi i idealeve më të larta njerëzore. Ata protestojnë kundër një të keqje të madhe që ka pushtuar Shqipërinë dhe shqiptarët dhe që po i shkatron ata. Kjo gjenerat vjen si një bekim për shqiptarët. Kjo gjenerat i ka bërë Edi Ramës shpartallimin më të madh brenda dhe jashtë vendi. E shkonfiguroj, ju se keni njohur, e kthej tek xhaxha i tij, tek dajo i tij. I rrjedhur i Spiro Koleka që kërkonte ta fuste tanket dhe mitrolozat në vitet 90. E kthej në një kalec mjeran të zyrave të policisë sekrete ku i thot ti ke këte, ti ke bërë këte, ti këte atë njollë, ti ke atë njollë, ti ke atë tjetërën, dhe mendon se me këto do të mund sa do pak të nxi një lëvizje më madhështoria pas viteve 90 në Shqipëri. I lëvizje rinore. Të rritë ashtu si që paten. Ashtu si që paten atë ndjeshmëri. Atë guxim të shpëtonin vendin nga armë kimike. Kanë tani atë ndjeshmëri dhe atë guxim të shpëtojnë vendin nga Edi Rama. Ndaj dhe unë kam një thirrje për secilin prej jush. Kam një thirrje për çdo shqiptar.
të mos humbas shansin historik për të dhënë një ndihmë, për të dhënë një ndihmë kësaj gjenerate, që po lufton për çdo shqiptar, po lufton jo vetëm për Shqipërinë e sotme, por për Shqipërinë e ardhshme. Është tradhti ndaj idealeve tua të lirisë, po të mos mbështesësh këtë lëvizje. Përshëndes ata qindra dhe mijëra demokrat, të cilët lanë çdo gjë nga Tirana dhe rrethet dhe rrjeshtohen aty si qytetar në protestë.